Miqtë të Premium Channel, ju përshëndes, këto janë lajmet e fundit në Travel News. Shtëpia Muze, shkrimtarit Ismail Kadare, është një nga stacionet e preferuara të vizitorëve në Gjirokastër. Janari është quajtur muaj Kadaretik, sa janë sill një sër eventesh kushtuar 88 vjetorit të lindjes së shkrimtarit. Vitin e kaluar, ai u vizitua nga 8000 turist të huaj dhe vendas. Gjirokastra zgjoi kuriozitetin e mira turistëve vendase të huaj në vitin që lan pas, ku vlerat historike dhe ndërtimore si pazari karakteristik, kalaja, komplekset muzeale dhe dhjetra banesa të gurta me elementet e tyre të papërsëritshëm do t'jen faktore edhe në 2024. Në vitin që lan pas, kalaja u vizitua nga rreth 218.000 persona, 78.000 më shumë se në 2022-shin. Kushdo që vendos të shkoj në Gjirokastër nuk mund të mos vizitoj shtëpinë e lindjes të shëndëruar në muze të shkrimtarit më të shquar shqiptar Ismail Kadare. Me stilin otoman, ajo është një pikë referencë për lexuesit dhe dashamirësit e kulturës shqiptare. Përgjatë janarit, Muzeu Kadare ka sjell një radhë eventesh kushtuar 88 vjetorit të lindjes së shkrimtarit, duke shpallur janarin muajin Kadare. 2023-shi ka qenë më i suksesshëm sa i takon vizitueshmërisë së këtij muzeu me mbi 8000 vizitor të huaj dhe shqiptar. Ata mund të eksplorojnë ambientin ku shkrimtari i madh kaloi fëmijërinë dhe të zbulojnë kontekstin historik dhe kulturor të Gjirokastrës. Muzet kryesor të Gjirokastrës janë vizituar gjatë sezonit veror nga gati 145.000 vizitor. Industria e hotelerisë përveç sfidave brenda vetes, po përballet edhe me agjentët e udhëtimit online. Sot në internet, rezultatet e kërkimeve renditen në bazë të marketingut të paguar nga markat specifike, gjë që ka ulur rezervimet direkte në hotele. Këto të fundit sipas analizave, nëse nuk përqafojnë dhe zbatojnë teknologjinë më të fundit, do të humbasin terrenin në treg. Industria e re hotelerisë ka zbuluar për herë të parë se hotelet po përjetojnë rënje në pjesën e tyre të rezervimeve direkte për shkak të rritjes së ndjeshme të shpenzimeve të marketingut nga agjentët e udhëtimeve online, duke shpenzuar më shumë në promovimin e markave dhe hoteleve specifike, si dhe duke nxjerrë në pa ndryshimin e dinamikës dhe ndikimit të marrëdhënieve ndërmjet agjentëve dhe hoteleve. Për afërsisht 7.8 milion rezervime direkte në mbar botën u bën në vitin 2023, që përbënin 38% të totalit, duke shënuar një rënje të lehtë nga 39% e një viti më parë. Motorët kërkues industrinë e udhëtimeve grumbullojnë të dhëna nga faqet e internetit për të gjeneruara rezultate të personalizuara kërkimi, teksa paraqesin informacion të plot në lidhje me fluturimet, akomodimin, makinat me qira dhe paketat e pushimeve. Rënja e të ardhurave nga kërkimi organik me 15.3% më pak krahasuar me një vit më parë, ka përkuar me rritje prej 15.5% të ardhurave nga kërkimi i paguar. Rrjedhimisht hotelierët janë të detyruar të paguajnë më shumë për reklamat me pagesë në mënyrë që të qëndrojnë konkurues me agjencitë e udhëtimit online, nga aftësitë avancuara të kërkimit të inteligjencës artificiale deri tek shërbimet shumë të personalizuara, mënyra se si do të ndërveprohet me hotele do të pasojë evolucion të jashtëzakonshëm dhe ato që nuk përqafojnë dhe nuk zbatojnë teknologjinë më të fundit do të rrezikojnë të humbasin klientët në treg. Dëshirat për forma të reja argëtimi dhe eksploruar destinacione më pak të njohura nuk do t'i largojë turistët nga shtetet e mëdha dhe të zhvilluara, ku mund të ndërthurin disa aktivitete. Këtë vit në Evropë konkurenca është mes Spanjës, Francës dhe Gjermanisë, me këto dy të fundit që do të kenë si avantazh Euro 2024 dhe lojrat olimpike. Shpërndarja gjeografike e turistëve për të ulur mbi popullimin dhe për të rritur nivelin e eksperiencës të çdo vizitori është vazhdimisht një pikë e rëndësishme në strategji turistike. Për arritjen e këtij qëllimi, po promovohen në masë më të gjerë forma të reja pushimi. Largimi nga turizmi tradicional dhe orientimi drejt atij gastronomik dhe të mirëqenies do të mbetet në fokus gjatë këtij viti. Në Evropë, shteti që do të udhëheqë turizmin në 2024 në vend Spanjës dhe Francës që qëndrojnë në krye të klasifikimit, parashikohet të jetë edhe Gjermania. Sipas studiuesve të tregut, ky trinom premton konkurrencë mes tyre dhe gjithashtu produkt për udhëtarët që po kërkojnë eksperienca unike. Sipas të dhënave nga platformat online, zbulohet se është shtuar kërkesa për qytete jo shumë të njohura, por përsëri në shtete të mëdha dhe të zhvilluara ku udhëtarët do të mund të ndërthurin gjatë kohës së pushimit disa aktivitete që do të përkthehen në turizëm aktiv, që në tregun global do të përfaqësojë 27% të totalit në 2024. Në këtë linjë, Spanja preferohet për kulturën, historinë, plazhet dhe jetën e natës, ndërsa Gjermania dhe Franca këtë vit do të kenë një element plus të turizmit sportiv, pasi përkatësisht do të jenë vende mikpritëse të Euro 2024 dhe lojrave olimpike. Larg vëmendjes nuk do të mbeten as Islanda, Norvegjia, Finlanda, Slovenia dhe Zvicra, që përfitojnë nga pozicioni dhe shtrirja gjeografike.
Një numër i madh gondolash me venecian të maskuar dhe kostume shënoi fillimin e sezonit të karnavaleve në qytetin e famshëm italian Venecia. Mira turist shijuan paradën spektakolare lundruese, teksa shumë shfaqje me maska, koncerte dhe parad do të mbahen deri më 12 shkurt. Kur flasim për karnavalet të para të që na vinë ndërmend janë ato të Venecias, të cilat janë pjesë organizimeve më të mëdha të qytetit në ujë dhe një nga eventet që përveç të rreqin numër të lartë turistësh, gjenerojnë të ardhura të konsiderueshme. Këngëtar, valltar e qindra artistë vendase të huaj u bën bashkë të dielën e 28 janarit në një festë të vërtet ngjyrash e kostumesh. Qindra persona ndoqën spektaklin nga sheshi qendror apo urat e qytetit për t'u bashkuar shpirtit të festës përmes paradës në ujrat e kanaleve. Kjo është edhe periudha më e populluar e qytetit, edhe pse data e karnavaleve ndryshon çdo vit pasi varet nga data e Pashkëve. Që të festosh në Venecia duhet me patjetër të sigurosh një maskë veneciane, një kostum historik dhe menjëherë mund të përfshihesh në fest deri në ditën finale në ballon veneciane në një nga pallatet e famshme të këtij stili. Sezoni karnavaleve sjell një numër të madh vizitorësh në këtë vend, duke sjell edhe problemin e menaxhimit të flukseve turistike. Bashk me aktivitetet në sheshin qëndror San Marco, koncerte dhe parada nga gondola do të organizohen në ditët në vijim në çdo cep të qytetit. Karnavalet e para janë regjistruar në shekullin e 11 dhe mbahen në ditën e agjërimit që tradicionalisht paraprin Pashkët. Edicioni këtë viti do të mbyllet të dielën më 12 shkurt. Trendi turizmit të ngadalt po bëhet dominues, teksa qëllim është përvoja autentike që mund të ofroj një destinacion. Kurioziteti për njohjen e thellë të kulturës së vendit duke zbuluar thelbin e tij, bën që turistët të zgjasin kohën e qëndrimit dhe ndërveprojnë më shumë me vendasit. Jetojmë në një botë me ritme të shpejta dhe shpesh mund të ndjejmë nevojën për të ngadalësuar, qoftë edhe në formën e pushimit që bëjmë. Të njëjtat ndjesi ekzistojnë edhe në sektorin e turizmit, me vizitorët që çdo ditë më shumë nuk preferojnë të nxitojnë, por të shijojnë destinacionet e përzgjedhura në mënyrë më të ngadalt. Ky trend që po vjen në rritje lejon turistat që të udhëtojnë në një mënyrë më të vetëdijshme dhe më të qëndrueshme, dhe ka për qëllim të ofrojë një zhytje të plotë në kulturën e vendit të vizituar, duke zbuluar thelbin e tij të vërtet. Ai mund të përkufizohet si një filozofi udhëtimi që inkurajon njerëzit të ngadalsojnë shpejtësinë, të shijojnë çdo moment dhe të përjetojnë vendin e vizituar në mënyrën më autentike dhe personale. Kjo qasje synon të distancohet dhe të shkëputet plotësisht nga turizmi masiv për të inkurajuar ndërveprime me kuptim plota me kulturën, natyrën dhe njerëzit vendas. Turizmi ngadalt redukton njëkohësisht ndikimin negativ në mjedis dhe komunitetet lokale. Kjo formë ka marrë shkas nga lëvizja slow food, e cila nisi në Itali në vitin 1980 për të kundërshtuar ushqimin dhe jetën e shpejtë, duke promovuar kuzhinën lokale dhe atë të qëndrueshme. Evolucioni i turizmit të ngadalt është nxitur gjithashtu nga një ndërgjegjësim në rritje për problemet mjedisore dhe sociale të lidhura me turizmin masiv, duke i shtyrë udhëtarët dhe operatorët në këtë sektor të kërkojnë alternativa gjithmonë më të qëndrueshme dhe të përgjegjshme për pushimet dhe udhëtimet e tyre. Turqia vjen që të mbetet një nga destinacionet më të preferuara për turistët, teksa sugjerohet që periudhat më të mira për ta vizituar janë pranvera dhe vjeshta. Ku moti është i butë, vendet janë më pak të mbipopulluara dhe çmimet janë më të lira. Antalya mbetet destinacioni më i kërkuar. E vendosur në udhëkryqin e Evropës lindore dhe Azis perëndimore, Turqia qëndron si një urlidhëse midis kulturave, historive dhe traditave të ndryshme. Ajo mbetet një nga destinacionet kryesore më të preferuara nga turistët, por të shumtë janë edhe shqiptarët që e zgjedhin këtë vend, sidomos në periudhën e verës. Stambolli dhe Antalya mbeten vendet që tërheqin më shumë vëmendjen e vizitorëve. Kjo e fundit ofron më të mirë pamje të mrekullueshme, çmime ekonomike në resorte me paketat all inclusive dhe trashëgimi të çmuar kulturore. Moti luan një rol shumë të rëndësishëm kur një turist zgjedh kohën për të lëvizur apo destinacionin. Por cilat janë periudhat më të mira për ta vizituar Turqinë? Pranvera dhe vjeshta janë ideale pasi moti është i butë dhe i këndshëm, vendet nuk janë të mbipopulluara dhe kosto është më e moderuar. Qershori deri në gusht është sezoni piku, të çmimet dhe shërbimet e hoteleve rriten dhe vizitorët janë të shumtë duke shkaktuar mbipopullim. Për të shkuar në një atraksion turistik do të duhet të presësh në radhë të gjata. Pashtu nga maji deri në qershor është Ramazan dhe gjetja e restoranteve do të jetë më e vështirë se zakonisht, veçanërisht në lindjen e Turqisë. Në dimër nga dhjetori deri në mars të vitit pasardhës, moti është shumë i ftohtë duke bërë të vështirë udhëtimin në disa vende. Por në këtë periudhë zgjidhja është Stambolli dhe vendet e tjera që bëhen mjaft të tërheqëse në rreshtet e dëborës.
Ania më e madhe në bot Icon of the Sea do të nisë udhëtimin e saj të parë duke shënuar kështu një sukses të jashtëzakonshëm për udhëtimet me kroçera. Shërbimet e relaksit dhe argëtimi brenda një ambienti të vetëm kanë nxitur që miliona turist të drejtohen udhëtimeve në det. Pushimet në kroçera po bëhen një nga format më të preferuara, fakt që konfirmohet edhe nga rezervimet paraprake që kanë arritur deri në mes të 2026-s, nivele që po te i kalojnë ato të para pandemisë. Kërkesa e lartë ka bërë që kompanitë që operojnë në këtë fushë të rimodelojnë anijet ekzistuese apo të ndërtojnë të reja duke shtuar luksin. Një nga rastet është Icon of the Sea, anija më e madhe në botë e këtij lloji që ka nisur rrugëtimin e parë ditën e shtunë për të shënuar revolucion në pushimet familjare dhe aktivitetet të panumërta për çdo aventurier. Icon of the Sea u nis nga Miami, Florida, për të përshkruar një lundrim shtaditor në Karajibe. Ikona e deteve 365 metra e gjatë që ka kapacitet akomodues për 7600 persona pasagjerësh, ka 7 pishina, 6 aquapark, si dhe mbi 40 restorante, bare dhe salone. Gjatë 2023-shin portet më të frekuentuara nga kroçerat kanë qenë ato të Miami-t, Barcelonës, Venecias dhe Pireut, ndërsa shtetet më të vizituara nga turistët e kroçerave luksoze janë Meksika, Italia, Spanja, Portugalia, Greqia, Franca dhe Kroacia. Rreth 35.7 milion persona pritet të lundrojnë në vitin 2024 me kroçera, nga 31.5 milion që u regjistrua në 2023-shin. Këto ishin lajmet e fundit në Travel News. Për të tjera informacione na ndiqni në rrjetet tona sociale, si dhe në kanalin ton zyrtar në YouTube Premium Channel. Bashk natën e mirë. Chasing stars and holding you.